Kur bën biznes, mos u shqetëso për konkurrencën. Nuk ka asnjë vend në këtë botë pa konkurrencë. Duhet të mësohesh me të. Nuk mund ta ndalosh globalizmin. Bota po bëhet shumë e vogël. Nëse nuk mundesh ta ndalosh atë, përmisoje. Harroje konkurrencën sot. Është një vrapim 10.000 metrash. Në 2.000 metrat e para nuk ka konkurrencë. Vazhdo të vraposh. 5.000 kilometra më vonë do ta dish se kush është konkurues. Mendoni pak, interneti është mundësia për biznes, mos u humbisni këtë shans. Ne e dim se duhet të jemi të duruar, duhet i shërbim klientëve tanë. Ai ka cilësitë e duhura që bashkojnë ata që janë të suksesshëm në biznes. Ai është i pandalshëm. Është një nga njerëzit më të pasur në botë, ndër më të pasurit në Kinë. Një manjat biznesi, investitor dhe filantropist, Jack Ma është ai që ka themeluar gjigantin Alibaba dhe ka drejtuar për shumë kohë atë. Bëhet fjalë për një konglomerat shumë këmbësh teknologjik. Dhe ai në Kinën që udhëhiqet nga Partia Komuniste, është një përbërës i fuqishëm për një ekonomi të udhëhequr nga tregu dhe një ekonomi të hapur. Në 2017, Jack Ma klasifikohej i dyti në listën e përvitshme të 50 liderve më të mëdhenj të botës nga revista Fortune. Ai është konsideruar gjerësisht si një ambasador global jo zyrtar i biznesit kinez dhe është një figurë me ndikim për komunitetin e bizneseve të reja. Në shtator 2018, ai njoftoi se do të tërhiqej nga Alibaba dhe do të vijonte punën e tij edukative, filantropin dhe kauzat ambientaliste. And in the history that we consider those people who kill lions, elephants as the heroes. Një vit më pas Daniel Zhang e zëvendësoi atë si president i Alibaba. Që nga prilli 2021 me një pasuri neto prej 51.5 miliard dollarësh, Jack Ma është njeriu i tretë më i pasur në Kinë, pas Zhong Shanshan dhe Ma Huateng, si edhe një nga njerëzit më të pasur në botë, i renditur i 26-ti në klasifikimin e miliarderëve të Bloomberg. Në 2019, Forbes ndërkohë renditi Jack Ma në listën e saj të heronjve aziatik të filantropisë për shkak të punës së bërë prej tij në mbështetje të komuniteteve të paprivilegjuara në Kinë, Afrikë, Australi dhe Lindjen e Mesme. Njerëzit thonë se unë jam një nga më të pasurit në Kinë, por unë mendoj se nuk janë paratë mia, thot vetë Jack Ma. Janë para që njerëzit mi kanë besuar dhe unë duhet i shpenzoj në mënyrën më të mirë dhe më të mençur të mundshme. Ma ka shpjeguar shpeshherë fokusin e tij tek filantropia. Pasi kishte kaluar të paktën 2 dekada në ndërtimin e grupit Alibaba, giganti i internetit me bazë në Kinë, ai njoftoi dorëheqjen. Dua t'i dedikoj më shumë kohë dhe përpjekje edukimit, filantropisë dhe ambientit, shkroi ai në një letër të hapur drejtuar aksionerëve dhe botës. Ai ishte në fakt një tranzicion që Ma kishte planifikuar prej një dekade. Kur Alibaba pati përvjetorin e tij të 10, atë ditë u nisa të mendoja se duhet të përgatitesha për daljen time në pension. Dhe atë ditë u vendosa që në përvjetorin e 20 të grupit do të largohesha, i tha ai Steve Forbes gjatë një konference të mbajtur në Singapur, pak pasi kishte marrë vlerësimin e dhënë nga revista Forbes. Tani në moshën 55 vjeçare, Ma ka nisur një kapitull të ri në karrierën e tij. Pavarësisht se është një kapitull në të cilin ai ka eksperiencë të konsiderueshme. Alibaba prej kohësh ka programe ndihmash. Në 2006-ën, Alibaba lancoi nismën e parë filantropike për të ndihmuar nënat e paprivilegjuara në Kinë
që u quajt programi modeli nënave. Deri më sot, 20.000 nëna kanë marrë trajtime falas dhe financime për të bërë si për marrëse online. Kompania bëri një premtim të rëndësishëm në 2010-ën, kur Alibaba nisi të ndante 0.3% të ardhurave të saj për filantropi. Dy vite më vonë, u ngrit fondacioni Alibaba që do të menaxhonte përpjekjet filantropike të grupit. Me 56 miliard dollar të ardhura në vitin fiskal 2019, 0.3% që i dedikuar për bamirësi, kapi një shifër për 168 milion dollarësh. Angazhimi i Jack Ma në filantropi nisi në 2014, kur ai ngriti fondacionin me emrin e tij. Në prill të atij viti, 6 muaj para se Alibaba të deputonte në bursën e New Yorkut, Ma vendosi që 35 milion aksione të vijeshin në dispozicion të fondacionit. Sot fondacioni Jack Ma ka 23 milion aksione të Alibaba me vlerë 4.6 miliard dollar. Që nga themelimi i tij, fondacioni vet ka shpërndar ose premtuar të paktën 300 milion dollar sipas shifrave nga Alibaba. Në 2019-ën fondacioni premtoi rreth 14 milion dollar për të mbrojtur lagunat në Hangzhou. Pjesa më e madhe e financimeve për projektet e tij vijnë nga fondacioni, por sidoqoftë, ai pranon edhe donacione të vogla nga jashtë për të ndihmuar në disa projekte. Për më tepër, ai është bashkuar dhe fondacionit Alipay dhe fondacionit Zhou Cai në një projekt 10 vjeçar me vlerë 143 milion dollar për të mbështetur zhvillimin e futbollit për femra në Kinë. Përveç Kinës, sidoqoftë, fondacioni ka ndihmuar edhe në kauza në Afrikë, Australi dhe Lindjen e Mesme. Ma ndoj që fondacioni i tij të ketë ndikim maksimal. Filantropia ka të bëjë po ashtu dhe me efikasitetin. Nëse mund të shpenzosh 3 dollar, përse të harxosh 5? Nëse mund të bësh një punë në 2 orë, përse të shpenzosh 4 orë? Ashtu siç ka mësuar të drejtojë një kompani, ashtu ka mësuar të drejtojë edhe një organizatë filantropike, thot ai. Ma ndoj edhe që të inkurajoj shpirtin e filantropisë tek të tjerët. Bota nuk do të ndryshoj sepse ti dhuron para, por do të ndryshoj nëse zemra jote ndryshon. Ju nuk mund të shpëtoni kurrë të gjithë të varfrit dhe as të shëroni të gjitha sëmundjet, por mund të zgjoheni me mirësinë brenda vetes suaj, tha ai në një konferencë për bamirësinë të mbajtur në Hangzhou. Kina do të jetë për momentin në fokusin kryesor të Jack Ma. Ish mësuesi ka një interes të veçantë në përmirësimin e edukimit në zonat rurale dhe të varfra të vendit të tij. Edhe fondacioni i tij ka premtuar të paktën 75 milion dollar për të trajnuar mësuesit dhe drejtorët e shkollave, përveç përpjekjeve të tjera. Në një kohë kur filantropia po rritet në Kinë, Jack Ma thotë se ka ende shumë për të bërë. Një arsye për fokusin e tij në Kinë është edhe fakti se ai do të zhvillojë dhe testojë fillimisht idetë në vend, në mënyrë që të mund t'i aplikojë më pas me siguri në vende të tjera. Një tjetër motivim është edhe besimi i tij se Kina, si ekonomia e dytë më e madhe në botë, mund të bëjë akoma më shumë. Kina ka një kulturë të madhe bamirësie, por Kina duhet të ndërtojë kulturën e filantropisë, thot Ma. Ai do të donte të zhvillonte programe akademike në Kinë për filantropinë. Unë dua të hap një kurs në universitet për të trajnuar njerëzit se si të bëjnë filantropi, thot ai. E siç ka thënë në një konferencë tjetër globale, unë besoj se Kina një ditë do të ketë qindra e mira biznesmenë që do të ndërtojnë fondacionet e tyre të bamirësisë dhe filantropisë. Ka edhe të tjerë që ndajnë të njëjtin mendim. Filantropistët aziatik, veçanërisht ata në Kinë, ende po presin, e madje kanë pritshmëri të mëdha për të parë se çfarë Jack Ma do të bëjë me filantropinë e tij. Ai ka një mundësi të jashtëzakonshme për të qenë një lider dhe një model në fush, thot Lauren Lien, CEO e Asia Philanthropy Circle, me qendër në Singapur. Vetëm Ma thot se ai shpreson të bëjë më shumë për të mbështetur kauzat e grave. Çelësi i suksesit të Alibabait është se 34% e leadershipit të lartë në Alibaba janë gra. Dhe thuaj se 47% e të punësuarve janë gra, tha Ma në një skenë në Singapur. Unë kam plot gra të fuqishme që qëndrojnë pas meje dhe i jam shumë mirë njohës atyre. Por çfarë do të bëj Jack Ma në vijim si filantropist? E para, i do të bëj disa kërkime. Dërsa nuk do ta lejoj veten të qëndroj inaktiv këtë herë, unë do të jem në gjendje të shpenzoj kohë duke zgjedhur kauza interesante dhe domethënëse të cilat kanë vërtet rëndësi për mua. Ai do të thoshte në një intervistë të tij. Unë nuk e kam me nxitim, do të kaloj një vit duke udhëtuar në shumë vende të botës, duke folur me ministrat e arsimit, duke folur me mësuesit në përshkolla dhe me të gjithë ata që kanë ide të mëdha. Kjo e çoi Jack Ma në Ghana,
ku u bë një nga gjykatësit e të parët kompeticion në Afrikë të sponsorizuar nga Fondacioni i tij. Kompeticioni u transmetua në të gjithë kontinentin si show i heronjve të biznesit në Afrikë dhe kishte si qëllim të frymëzonte sipërmarrësit e rinj atje. Nëse ne mund të zbulojmë dhe të ndihmojmë sa më shumë Jack Ma, Bill Gates apo Warren Buffett, Afrika do të ishte shumë e ndryshme, tha asokohe Ma. Fondacioni i Jack Ma ka ende vetëm një zyrë dhe më pak se 30 pjesëtar stafi me orar të plot. Ky ekip mund të duket i vogël, por kujton vitin 2000, kur Alibaba kishte vetëm 150 punonjës. Ma ka deklaruar për Forbes se ka si qëllim të bëjë Alibaba një prej 10 websajteve kryesore në botë. I pyetur se ku do tjetë fondacioni Jack Ma pas 5 vitesh. Ai, dukej se e kishte planifikuar gjithçka. Do tjetë një organizatë respektuar që bën gjithçka në mënyrë efikase. Por Jack Ma ka edhe një tjetër pasion, Hollywoodin. Ndërko që Kina nisi të hidhte syt nga industria amerikane e filmave, miljarderi internetit shprehu interes për investime në Hollywood dhe kompania Alibaba bleu aksione në një film të Steven Spielberg. Unë mendoj se ne duhet të jemi partner me Hollywoodin, tha ai në Davos. We believe. Ne besojm se Hollywoodi, industria e filmave, i sjell njerëzve lumturi, sepse sot askush nuk është i lumtur. Njerëzit e pasur nuk janë të lumtur, të varfërit nuk janë të lumtur. Të paktën kur unë shoh një film, unë ndihem i kënaqur, apo nuk është kështu? Ndaj unë mendoj se ne duhet të jemi partner me Hollywoodin. Dhe Jack Ma thotë se kinemaja kineze mund të mësoj shumë nga historitë amerikane, më kryesorja mund të mësoj si të gëzohet. Filmi imi preferuar është Forrest Gump. Ju e dini, jeta është e vështirë. Kjo është ajo që unë kam mësuar dhe që më ka frymëzuar mua. Ndaj ka dhe nga ata njerëz që më quajnë mua të çmendur. Budalla, je i çmendur? Po bën diçka që nuk do të funksionoj kurrë. Je budalla, si mund ta bësh këtë model? Amazon është një model, eBay është model. Përse Alibaba duhet të jetë kështu? Dhe unë i thash vetes, Forrest Gump tha, vazhdo përpara, mos i dëgjo asnjëherë të tjerët. Në filmat kinez, heroi gjithnjë përfundon i vdekur, do të thoshte Jack Ma, para dëgjuesve që shpërthyen të qeshura në Davos. Por ndërsa folëm gjërësisht për të tashmen e ti, cila është e shkuara e Jack Ma? A i ka lindur në Hangzhou të Kinës. Nisi të mëson të gjuhën angleze që në moshë të re duke biseduar me anglisht folës në hotelin ndërkombëtar të Hangzhou. Për 9 vite, Jack Ma do të bënte 27 km rrugë me bicikletën e ti, për t'i ofruar turistëve ture në zonë, me qëllim që të praktikonte sa më mirë anglishtën e ti. Ai u bë shok letrash me shumë nga këta të huaj. Më pas, në adoleshencën e vonë, Ma pati vështirësi në përfundimin e gjimnazit. Ai dështoi 2 herë në provimin e pranimit për në kolegjin e mësuesve në Hangzhou, pasi pika e dobët e ti ishte matematika. Provimet e pranimit në Kinë mbaheshin çdo vit, dhe Mas ju deshën 3 vite për të kaluar. Ma ndoj që institutin e mësuesve në Hangzhou, aktualisht i njohur si Universiteti Normal i Hangzhous, dhe u diplomua në 1988 me një diplom arti në anglisht. Ndërsa vion të studimet, ma u zgjodhi dhe presidenti këshillit të studentve. Pas diplomimit ai u bë pedagogi anglishtes dhe tregtis ndërkombëtare në Universitetin Dianzi të Hangzhou. Ai po ashtu thot se ka aplikuar 10 herë për të pranuar në shkollën e biznesit të Harvardit, dhe është refuzuar se cilën prej tyre. Si pas një fjalimi autobiografik të Jack Ma, pas diplomimit, a i aplikoi për 30 punë të ndryshme dhe u refuzua po ashtu. Tentova një vend pune me policinë dhe më thanë se nuk bëja për të, tha Ma në një intervist vite më vonë. Shkova madje edhe në KFC kur erdhi në qytetin tim. 24 persona aplikuan, 23 u pranuan dhe unë isha i vetmi që u refuzova. Gjatë kësaj periude, Kina ishte në dekadën e parë nën Deng Xiaopingin dhe reformën e tij ekonomike të vendit. Në 1994, Ma dëgjoi për internetin dhe mendoi të ngrinte kompaninë e parë të tij, një agjenci për kthimi. Në fillim të 1995-s, ai shkoi në SBA për llogarinë e një administrate lokale bashkë me kolegë, të cilët e ndihmuan atë të njihej me internetin. Edhe pse ai gjeti informacione të shumta nga shumë vende të botës, u habit se nuk gjeti asgjë në internet për Kinën. Ndaj ai dhe një mik i tij krijuan një website të shëmtuar për Kinën. Ai e lançoi faqen në orën 9 të mëngjesit dhe deri në mesnatë kishte marrë emailin nga disa investitorë kinezë që donin të bisedonin me të. Në këtë kohë, Ma e kuptoi se interneti kishte shumë për të ofruar. Në prill 1995, Ma dhe He Yiping, një mësues kompjuterash, hapën zyrën e parë për China Pages,
dhe Ma nisi të ngrinte edhe kompaninë e tij të dytë. Më 10 maj 95 ata regjistruan domenin chinapages.com në SBA. Brenda 3 vitesh kompania kishte bërë 5 milion renminbi, që në atë kohë ishin shifra ekuivalente e 800.000 dollarëve amerikan. Ma nisi kështu të krijonte faqe interneti për kompanitë kineze me ndihmën e miqve në SBA. Ai kujton se ditën kur ne u lidhëm me webin, ftova miqt dhe gazetarë në shtëpinë time dhe me një lidhje shumë të ngadalt me dial-up, pritëm 3 orë gjysmë për një gjysmë faqe. Më pas ne pim, pam televizor dhe luajtëm me letra duke pritur. Por kujton ai, unë isha shumë krenar. Unë provova se interneti ekziston. Në një konferencë në 2010-ën, Ma zbuloi se ai nuk ishte shkruar në fakt kurrë asnjë resht apo asnjë kod, dhe as nuk ishte bërë asnjë shitje tek një klient. Ai bleu një kompjuter për të parën herë në moshën 33 vjeçare. Nga 1998 deri në 99-ën, Ma drejtoi një kompani teknologjike informacionit të ngritur nga Qendra Kineze për Tregtinë Elektronike Ndërkombëtare, një departament në Ministrinë për Tregtinë e Jashtme dhe Bashkëpunimin Ekonomik. Në 1999-ën, ai dha dorëheqjen dhe u kthye me ekipin e tij në Hangzhou për të themeluar Alibaba, sajtin kinez të shitjeve. Ai nisi kështu një sipërmarrje të re me 500.000 yen. Në tetor 1999 dhe janar 2000, Alibaba fitoi në total 25 milion dollar investim nga Goldman Sachs dhe SoftBank. Programi pritej të përmirësonte tregun e brendshëm të tregtisë elektronike dhe të bëhej një platformë perfekte për sipërmarrjet kineze, veçanërisht ato të përmasave të vogla dhe të mesme. Alibaba u bë fitimprurës 3 vite më vonë. Ma donte të përmirësonte sistemin global të tregtisë elektronike dhe nga 2003-shja i themeloi Taobao Marketplace, Alipay, Alimama dhe Lynx. Pas ngritjes së shpejtë të Taobaos, eBay kërkoi madje ta blinte kompaninë, por Ma refuzoi ofertën dhe mori në anën tjetër mbështetje nga bashkthemeluesi i Yahoo's, Jerry Yang, me një investim 1 miliard dollarësh. Në shtator 2014 u raportua se Alibaba po rritej në mbi 25 miliard dollar në një ofertë fillestare publike në bursën e New Yorkut. Alibaba u bë kështu një nga kompanitë teknologjike me më shumë vlerë në botë, pasi mblodhi 25 miliard dollar në total në ofertën më të madhe publike fillestare në historinë financiare në SBA. Qëtëherë Alibaba vetëm u rrit dhe në nëntor 2012, vëllimi i transaksioneve në të ka përceu 1 trilion yuan. Që nga 2016 Ma është bërë ndërkohë edhe pronari i Chateau de Source në Bordeaux, Chateau Guerin në Côte de Bourg dhe Chateau Perenet në Blaye në Côte de Bordeaux. Më 9 janar 2017, Ma u takua me presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara, Donald Trump, në kullon Trump, për të diskutuar për mundësinë e hapjes së 1 milion vendeve të punës në 5 vitet e ardhshme përmes interesave të biznesit të Alibaba në Shtetet e Bashkuara. Më 8 shtator 2017, për të festuar 18 vjetorin e Alibaba, Jack Ma u shfaq në skenë duke dhënë një performancë të frymëzuar nga Michael Jackson. Ai performoi një pjesë të Can You Feel the Love Tonight në 2019-ën, në eventin e radhës për ditëlindjen e Alibaba, i veshur si një këngëtar heavy metal. Të njëjtin muaj, Jack Ma po ashtu u bashkua me Sir Lee Kai-shing në një sipërmarrje të përbashkët për të ofruar shërbimin e një portofoli digital në Hong Kong. Ma njoftoi më 10 shtator 2018 dorëheqjen si presidenti i Alibaba, ndërkohë që ka mohuar raportet se u detyrua të dorëhiqej nga qeveria kineze. Por mediave të huaja i ra veçanërisht në sy një zhdukje nga syri publik i Ma nga tetori 2020 deri në janar 2021, që koincidoi edhe me një kontroll të rrept të rregullatorëve kinez mbi bizneset e tij. Financial Times raportoi se zhdukja mund të ishte e lidhur me një fjalim që ai kishte mbajtur në forumin e përvitshëm financiar të Bankës Popullore të Kinës, në të cilin ai kishte kritikuar rregullatorët kinez dhe bankat. Në nëntor 2020, Financial Times raportoi anullimin e papritur të ofrimit publik fillestar të paralajmëruar të Ant Group pas një ndërhyrjeje të rregullatorëve financiar. Sipas bankierëve dhe zyrtarëve kinez, stabiliteti financiar ishte motivi që qëndronte pas këtij anullimi. Disa analistë, sidoqoftë, spekuluan se Ma mund të kishte qenë viktimë një zhdukjeje të detyruar, ndërsa të tjerë thënë se ai mund të ishte tërhequr nga sytë e publikut vullnetarisht. Por Ma u rishfaq në publik sërish më 20 janar 2021, duke folur në një lidhje video me një grup mësuesish rural në një event pamirësia.
Në shkurt 2021, ai u pa të eksaluante golf në resortin Sun Valley, në ishullin kines të Hainanit. Shumë media perëndimore, sidoqoftë, nuk u ndalën. Ata nxirrnin në pa mundësinë që Jack Ma do të bëhej njeriu më i pasur i Kinës, nëse deputimi në bursa e Ant Group nuk do të ishte anulluar. Ai në fakt u zhduk nga sytë e publikut në nëntor 2020 vetëm pak para suksesit të pritshëm komercial, siç konsideroi deputimi në bursa i Ant Group. Kompania e tij Alibaba ishte rritur nga një dyqan online i menaxhuar nga apartamenti i tij për të bërë një nga gjigantët më të mëdhenj të teknologjisë në botë, me afro 800 milion përdorues sot, dhe me shërbime ndër të cilët blerja online dhe inteligjencë artificiale. Dhe si përmarja më e fundit e ti, Ant Group, që komandon tregun e pagesave digitale në Kinë përmes aplikacionit Alipay, synonte të revolucionarizonte veprimtaritë bankare në Kinë, duke devijuar fuqinë nga duart e institucioneve tradicionale. Ant Group do të lançoi në Shanghai më 24 tetor në atë që pritej të ishte edhe oferta fillestare publike më e madhe në botë, por para kësaj, Ma ju drejtua një asambleje figurash të profilit të lartë me një fjalim të polemizuar, që kritikonte sistemin financiar kinez. Themeluesi i Alibaba akuzoi bankat kineze se vepronin me një mentalitet vjetruar, ai po ashtu pretendonte se autoritetet po përpiqeshin të përdornin mënyrën se si i menaxhonin një stacion treni për të menaxhuar një aeroport, siç shprehej ai. Ndërkohë kur fjala ishte për rregullimin e botës së financave digjitale. E këto deklarata nuk mund të bënin ndryshe veç se të zemronin bankierët dhe të rrojnë madje edhe vëmendjen e presidentit Xi Jinping. Menjëherë më pas, Ma dhe disa kolegë të tij të ngushtë u thirrën për një takim me rregullatorët dhe deputimi në bursa i Ant Group u anullua. Aksionet e kompanive të Ma ranë ndjeshëm. E që këtu, ai u zhduk deri në janar të këtij viti. Shumë kush dyshonte se ai mund të ishte vënë në arrest shtëpiak ose burgosur në ndonjë burg kines. Disa madje hamendsonin edhe se ai nuk jetonte më. Atë ditë ai kaloi vijën e kuqe për atë që mund të thuhej dhe mund të bëhej në Kinën e Xi Jinpingut, thot Kristina Botrup, një njohse e Kinës që e kishte intervistuar Jack Ma në të shkuarën. Unë besoj se kjo ishte një surprizë e madhe për të. Ai nuk do ta kishte kaluar kurrë atë linjë nëse do ta kishte ditur se sa keq do të shkonin gjërat, shton ajo. Më 20 janar 2021, ai u rishfaq sërish. Por që atëherë, ka zgjedhur të mbajë një profil të ulët. E kjo sipas analistëve, mund të jetë gjëja më e mirë që ai mund të bënte.